Shqetësimi më i madh i shqiptarëve në këtë prag dimri është a do të kemi energji elektrike apo jo. Meqense energjia jon varet nga niveli i ujit në kaskadën e Drinit, të gjithë lutemi për shi, por deri tani, aha. Për fat, në Partinë Socialiste ka njerëz të specializuar dhe në këtë sektor. Ndiqeni. Shok dhe shoqe socialist, lideri im suprem, që martë nga ditët tona martë, bëri gjithë shka që kishte në dorë, për ta parandaluar krizën energjetike që pritet të kalojmë këtë dimër. Por asgjë nuk ka funksionuar, pavarësisht për pjekjeve të ti, çnjërzore, u përpoq të ju bën depresion liderve të ndryshëm evropian, nuk funksionoi, bleu dy anije nga Bangladeshi, dole nga një leshi, që nuk ka bërë, urdhëroi patronazhistët të pinin bira shumë dhe të shkonin të urinonin drejta në liqen, që të mbushej liqeni, dhe nuk funksionoi se këta nga shpinin shumë dhe nuk e marrin do të bëni që rrugës, e lëshën e rrugës. Kështë që na kanë ngelur vetëm dy opcione. Opcioni parë është ti lutemi orakullit tonë që të na plotësoj dëshirën. Dakord? Fillojmë. Ta them unë i pari dhe përsëriteni pas meje. Pandi majko, pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, kap shejtanin, shtrydhja bre këti. Pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, kap shejtanin, shtrydhja bre këti. Hop! Pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, kap shejtanin, shtrydhja bre këti. Pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, shtrydhja bre këti. Pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, kap shejtanin, shtrydhja bre këti. Pandi majko, sil na neve shi. Pandi majko, kap shejtanin, shtrydhja bre këti. Gjonë në njëre i bubullim në i rufe në gjë. Mblot në njëre. Vetëm yjet dhe galaktika rrugë shumë që duket, asë i gjatë jetë. Êshtë 28 grado, shef, asë një shansë të bjerë shi. Si ka mundësi, shiko njërë tjerë, se ti shiko në mirë, shiko. Por, kur shofë unë? Atere, orakulli, nuk ju përgjish lutjes tonë. Kalojmë në planin B, të cilin po e bëj, me gjysëm zemre, por, duhet a kuptem dhe gjithë, që është rëndësishme, pra ndaj po e bëjmë. Sile. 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 Qa ka ndodhur? Asje, qëtësov, qëtësov. Ti, je më me fat nga të gjithë ne. Pse? Do vdesësht ti, që t'jetojmë ne. E kupton çfarë bekimi të ka zgjedhur partia të vdesësh dhe të mbahesh mend si martir. Po ju lutem. Do sakrificohesh, do sakrifikohesh që të bjerë shi. E kupton sa me fasadë doja të isha në vendin tënd. Po tër aty letra me vrim, çfarë do bëjmë? Ju lutem, ju lutem. Ju lutem. Më kurseni. Më kurseni jam i ri. Se? Po jam i ri dhe kam ambicie. Dua të bëjmë dhe unë. Do ka njerë një ditë. Të bëjmë drejtor drejtorie. Po pse jo, prindrit e mi kanë investuar në vi mua, pse mos bëhem ministër, unë jam freshisht, pse? Ishtë të vjenë turbi. Pse? Ishtë të vjenë turbi. Jo, jo. Po të ka përzjedhur partia, more. Po ti do sakrifikohesh dhe tojmë ne, more. E mërë jo do shkruet me shkronja të arta në analet e freshit. Gjelat. Po kej, unë do... Gjelat, ullu, ullu. Unë do sakrifikohem për partin. Po ju lutem. Ju lutem, me lejonit të them një fjallë të fundit. Ullu, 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 ullu.
Thuaj fjalën e fundit. Në pyetë nëna për mua, i thoni, u sakrifikua. Nëse nuk i mban dot lotët, thojini, ja futën shokët. Gjelat, jemi se dhe pak do fidoj dhe këndoj doktorit këj. Gjo, e, gjo e qikë më, mos të kontrakto, riqet. Se, e di qa loj dhimbje është, si kur të pret brisku për e në parë kur ruesh. Falemderit. Pa merak fare, qetë, hajtë, vërë, ule kokën. Pandi, pranoj e kurbanin. Pranoj e kurbanin. Shi! Filoj shiu, o shef! Filoj shiu! Orakullin atë gjoj lutjet! I kanë e ti. Filoj shi! Filoj shi! Ik diljash, ti zdoj fare, diljash. Nuk do këndoj dhe unë. Filoj shi! Filoj shiu. O, zot. O, pandi madhë. O, pandi që të ndonë qiejt. Falemi derit! Falemi derit!